Transgjinoria e Donna James me pjesëmarrje në Big Brother VIP Kosova ka arritur të bëjë për vete një publik të gjerë, të cilët e kanë zgjedhur disa herë të preferuar. E njohur për natyrën e saj të hapur dhe pa komplekse, konkurrentja së fundmi i ka bërë thirrje publike reperit të njohur shqiptar Don Johnit që të vijë ta vizitojë tek dhoma e rrëfimeve. E janë në dhomën e rrëfimeve dhe unë do vi më një herë pas. Tha e Donna që me sa duke tregoi se Don Johnny është artisti i saj i preferuar. Të gjithë banorët mbetën të habitur nga deklarata e transgjinores dhe pëlqimi që ajo ka për reperin. Nga ana tjetër këngëtari i njohur Blero Muaremi dhe Donna James kanë debatuar ashpër me njëri tjetrin. Në një moment situata ka agravuar dhe transgjinoria shpërtheu në ofendime ndaj konkurrent, duke i thënë atij që do t'ia nxjerrin të gjitha të zezat, pasi sipas saj ai është një manipulues dhe një njeri fals. Mbaje mend, unë ty do të të nxjerr të zezat, ti je manipulues, po me mua nuk ke shanse. Ti ke ardhur deri këtu në shpinën time, deri këtu se kishe dal nga shtëpia me kohë. Ti je fals, nuk ke respekt. Jam ndar nga ti sepse kam parë që je fake. Ti mua më ke frikë sepse e din që unë do të të nxjerr jashtë, i ka thënë Donna Bleros. Në anën tjetër Blero nuk dëshironte që të debatonte me Donën, e cila ishte shumë e tensionuar. Donna po flet pa lidhje. Ik, ik, ka thënë ai. Kujtojmë që marrëdhënia e dyshes është prishur disa javë më parë pasi Blero, i cili duke mjaft i afërt me transgjinoren, nuk e shpëtoi atë në zinxhirin e nominimeve, por një banor tjetër, ndërsa Donna u lëndua nga veprimi i këngëtarit.